Pijet më shumë alkohol gjatë verës. Urdo. Gjatë verës konsumohet më shumë alkohol edhe për këto arsye që thatë ju që i mirë presim dhe emigrantë dhe hera herës kjo qerasja, është pak më shumë alkoholike se ç'duhet. Ne kemi, jemi vendi që pi më pak alkohol në botë, me statistika botërore, dhe jemi vendi që pi më shumë alkohol kur ngasin makina. Kjo është gafa më e madhe që bëjmë ne. Pra nuk është ne jemi, nuk është llafi që ne jemi përdorues alkool, jo. Në raport me anglezët, me këto shtetet e tjera, ne pim shumë pak alkool dhe jemi të fundit, por ne pim kur ngasim makinën, ne nuk jemi në rregull me turp dhe kokës. Nuk e dim se kur duhet pim dhe kur nuk duhet pim. Kjo është shqetësuese. Pra, njerëzit duhet të ndjesin tashmë që kur shkojnë në event, duhet patjetër që të shkojnë ose të shkojnë me taksi, ose po vajtën me makinën e tyre, pa tjetër që ai që do të ngasi makinën nuk duhet përdore alkoholike. Kjo kërkon dhe një bashkëpunim me, edhe me midis policisë edhe përgjegjësve të lokaleve, që ata të sinjalizojnë policinë nëse ka persona që pinë alkohol. Pra, drejtuesi i mjetit pi alkohol në botë mbajnë vëzhgim. Thonë, kush do jeni pesë vetan të olin, kush nga ju do ngasi makinën, unë, aty nuk i jep kamarieri pi alkoolike për këtë arsye, sepse nuk ka kuptim që unë do të fitoj ca lek nga këta të pesë, dhe më gjysmë more, pasi kam sistemuar lekët të sirtar, më thonë që ato të pesë që ishin në lokalin tënd, vdiqin. Kjo nuk shkon.